Kisha Ortodokse e Shqipërisë kohët e fundit po përjeton ngjarje të gëzuara. E tillë është edhe dita e sotme, 20 shtator 2025. Fronozimi i mitropolitit të Gjirokastrës, hirësisë së tij Nathanail. Do të bitem me të gjithë për ulesin ndaj vendimeve të sinodit të shenjtë të Kishës Ortodokse Autokefalit të Shqipërisë. I zgjedhur nga Sinodi i Shenjtë në 16 shtator 2025, mitropoliti i ri hyri në katedralen Gjallë e Krishtit të Gjirokastrës, mes një atmosfere dashamirëse të popullit besimtar vendas dhe jo vetëm, në tingujt e këmbanave, thirrjeve aksios i denj, thirrje të popullit dhe klerikëve. Të pranishëm ishin autoritetet kishtare me praninë e fortëmturisë së tij, kryepiskopi Joan, antarëve të Sinodit të Shenjtë, kryepriftërinjve dhe klerikëve të ftuar. Morën pjesë dhe përfaqësues të pushtetit qendror dhe vendor. Sinodi i Shenjtë i Kishës Ortodokse Autokefalit të Shqipërisë, në drejtimin e fortëmturisë së tij kryepiskopit të Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, Zotit Joan, u mblodh më 16 shtator 2025 në selinë e Sinodit të Shenjtë në përputhje me statutin e Kishës dhe zgjodhi si mitropolit të mitropolisë të Shenjtë të Gjirokastrës hirësinë e tij mitropolit në Amantias, Zotin Nathanail, burr me sjellje dhe moral shembullor dhe me ishmëri priftërore, i sprovuar mirë në jetën kishtare, i pajisur me arsimin e dur kishtar, plot me besim dhe aftësi dhe me eksperiencë të shumë të gjërave dhe çështjeve kishtare, si rrjedhoje shërbimit të tij të nderuar dhe të pëlqyer të deri tanishëm në Kishë, i cili u zgjodh mitropolit kanonik i mitropolisë së Shenjtë të Gjirokastrës. Në datën 16 shtator 2025, u zgjodh nga Sinodi i Shenjtë i Kishës Ortodokse Autokefalit të Shqipërisë me vota kanonime unanime mitropolit i mitropolisë së Shenjtë të Gjirokastrës, Tiranë më 16 shtator 2025, kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë Zoti Joan dhe gjithë Sinodi i Shenjtë përreth tij. Lutemi për atin dhe kryepiskopin ton Joanin dhe kryepriftërinë e sendë që përbëjnë sinodin e sendë të Kishës së Shqipërisë. Pas shërbesës së fronozimit të mitropolitit të Gjirokastrës, u mbajtën edhe fjalat e rastit. Jemi mbledhur sot këtu, në Kishën Katedralen Gjallë e Krishtit, për të fronzuar mitropolitin e ri të Gjirokastrës, hirësinë e tij Nathanailin, një shërbëtor besnik, që për më shumë se 3 dekada ka derdhur djersën dhe mundin e tij për forcimin e Kishës sonë. Hirësi, vëlla me Krishtin dhe bashkëmeshtar, rruga jote e shërbimit filloi në vitin 1991, kur erdhe në këtë tref të shenjtë të Gjirokastrës, në kohën më të vështirë të ringritjes së Kishës sonë nga gërmadhat e ateizmit. Si hieromonak, plot me zell dhe dashuri për Krishtin, t'ju bëre punëtor i palodhur i ungjillit. Në vitin 91 deri në 2012 ke shkuar në përfshatrat e Gjirokastrës, të Pelenës, Përmetit, Sarandës dhe Himarës, duke u përpjekur në organizimin e nurive të shkatëruara e të braktisura, jo vetëm për strukturat e tyre fizike, por mbi të gjitha për ringjallur besimin në zemrat e njerëzve. Ke qenë nga dëshmitarët e parë të vuajtjeve të besimtarëve tanë. Paralelisht me punën mbaritore, ke marrë përsipër një detyrë tjetër të rëndësishme në liceun kishtar Kryqi i nderuar në Gjirokastër, duke dhënë mësim me përkushtim shëmbëllor. Studentët e tu të kujtojnë jo vetëm si mësues të ditur, por si atë shpirtëror që i ka udhëhequr me dashuri në rrugën e Krishtit. Aftësia jote për të tërhequr të ri drejt Kishës ka qenë shumë e dobishme. Me fjalën tënde, me shembullit tënd personal dhe me dashurinë tënde atërore, ke arritur të afrosh shumë të ri në jetën e Kishës.
Disa prej tyre sot shërbejnë si klerik, mësues, katekist, apo thjesht si besimtar aktiv, duke u bërë lëçitës të ungjillit në shoqërinë tonë. Si atë shpirtëror, ke qëndruar me orë të tëra në stolin e rrëfimit, duke dëgjuar problemet dhe shqetësimet e besimtarëve, duke këshilluar me urtësi e duke ngushëlluar me dashurinë e Krishtit. Ti je një meshtar i palodhur, i të lartit. Çdo ditë që në orët e para të mëngjesit je i pranishëm në altar, duke kremtuar liturgjinë hynore me devotshmëri. Zbatimi yt i saktë i kanoneve të shenjta, respekti për traditën liturgjike dhe kujdesi për çdo detaj të shërbesave janë shembull për të gjithë klerikët e rinj. Shërbeve një kohë të gjatë me të paharruarin mitropolitin Dimitër, paraardhësin tënd në këtë front të shenjtë. Dhe nga janari i vitit 12, kur u ritornise mitropoliti Amantias nga i paharruari kryepiskopi Anastas, fillove një kapitull të ri në shërbimin tënd. Për më shumë se 13 vjet, ke qenë bashkëpunëtor i ngushtë i fortlumtërisë së tij të ndjerë kryepiskopit Anastas. Në këtë periudhë, përvoja jote u pasërua dhe më shumë. Shërbimi yt në Kishë ka qenë i rëndësishëm. Ke shërbyer si kryesekretari i Sinodit të Shenjtë dhe përgjegjës për kujdesin e Kishës Katedrale të Tiranës, ngjallja e Krishtit, që nga dita e parë e funksionimit të saj. Hirësi, sot Kisha të nderon, duke të besuar udhëheqjen atërore të kësaj mitropolie historike, një mitropoli me shumë sfida, por dhe me potencial shumë të madh. Gjirokastra, ky qytet i bukur, kjo perle trashëgimisë sonë kulturore dhe shpirtërore, ka nevojë për një bari me përvojën, urtësinë dhe dashurinë tënde. Shembulli i paraardhësve të tu, i kryepiskopit Anastas, i cili e drejtoi me dashuri, urtësi dhe me durim të jashtëzakonshëm për 15 vjet këtë mitropoli të bekuar, dhe i mitropolitit Dimitër, i cili shërbeu me devotshmëri për gati 2 dekada, le të jetë një frymëzim i vazhdueshëm në përpjekjet tuaja për të përmbushur detyrën baritore. Sfidat janë të shumta: emigrimi të rinjve, vështirësitë ekonomike, sekularizmi në rritje, por dhe mundësitë e reja të teknologjisë dhe komunikimit. Por ne jemi të bindur se ju, me përvojën tënde 30 vjeçare, me formimin tënd të thellë teologjik dhe shpirtëror, me dashurinë tënde atërore dhe me frymën tënde të lutjes, do të dish të gjesh rrugën e duhur për të udhëhequr grigjen në këtë kohë sfidash. Mitropolia e Gjirokastrës pret shumë nga mitropoliti i ri. Besimtarët presin ngushëllim dhe udhëheqje, të rinjt presin frymëzim dhe shpresë, klerikët presin mbështetje dhe inkurajim, dhe gjithë shoqëria pret dëshminë e dashurisë së Krishtit përmes shërbimit tënd. Po ti nuk je vetëm në këtë mision. E gjithë Kisha është për krah teje. Sinodi i Shenjtë, klerikët e të gjithë besimtarët do të mbështesin me lutje dhe dashurinë e tyre. Së bashku, me hirin e Perëndis, do të vazhdojmë veprën e madhe të ringjalljes shpirtërore të popullit tonë të shumë vuajtur. Vëllai i dashur, ki gjithmonë në zemrën dhe mendjet tënde fjalët e apostullit Pavlit. Kini pra kujdes për veten tuaj dhe për gjithë grigjen, mbi të cilën fryma e shenjtë ju vuri ju si kujdestar, që të baritoni Kishën e Perëndis, të cilën ai e fitoi me gjakun e tij. Zoti ju dhën shëndet, forcë dhe urtësi për të kryer këtë shërbim të shenjtë. Qofsh për shumë vjet i denj. Axios. Po të dorëzoj këtë patërhitë të shenjtë për të barituar grigjen, një dhuratë nga vëllezërit e tu në malin e shenjtë, në cilën ti qëndrove për një kohë gjatë dhe vendi ku promose, frymëzove për të vazhduar punën në vreshtën e Zotit tonë të dashur Isu Krisht, Kishës së Tij ortodokse. Për shumë vjet, Axios. Της Μητροπόλεως Αργυροκάστρου. Prania juaj mes nesh
nuk është vetëm fakt administrativ apo funksional, është një mister hyjnor. Kisha e ndriçuar prej Shpirtit të Shenjtë dhe udhëhequr në përvojën e sinodit të Shenjtë në drejtimin e urtë të fuqishëm, plot takt dhe të frymëzuar të primatit të saj im Zot Joanit, ngarkoj mbi supet tuaja zgjedhjen e shenjtë të baritimit kryepriftëror të Mitropolisë së Shenjtë të Gjirokastrës. Nuk vi si zotërujes, por si bari. Nuk vi si udhëheqës, por si serbetor. Nuk vi me fjalët e mëdha, por me dëshirën e thellë për të dëgjuar, për të ndihmuar, për të nderuar së bashku një kishë që frymon me dashurinë e Krishtit dhe me urtësinë e ëtërve tanë. Kisha nuk është teatr ku shkohet për të dëgjuar fjalët e bukura, por është spital për të shëruar shpirtin. E pranoj këtë thirrje jo si privilegj, por si barë të dashurisë. Do të përpiqem të jem i pranishëm, do të dëgjoj zërin e të rinjve, të mosuarve, të varfërve, të haruarve. Do të mbroj të vërtetën, por pa e kthyer ata në gur për të goditur. Do të ruaj traditën, por pa e mbyllur në muze. Do të udhëheq, por gjithmonë me Krishtin e udhërefijës. Hiri i Zotit tonë Jesu Krisht dhe dashuria e Perëndisës dhe Atit dhe pjesëmarrja e Spiritit të Shenjtë qoftë me ne të gjithë. Amin. Të dërvetan të seno, Zotë Jesu Krisht Perëndime, sirona dhe spetona. Amin. Faleminderit shumë.
Është i gëzim shumë i madh për gjithë kishën ortodokse sot dhe popullin besimtar, dhe sidomos për Mitropolinë e Shenjtë Gjirokastrës, e cila priti sot mitropolitin e saj të ri, Hirsi Nathanailin. I urojmë nga zemra një drejtim të shenjtë, të grigjës, të cilën ja besoi Zoti dhe Sinodi i Shenjtë i Kishës Ortodokse Autoqefalit të Shqipërisë, dhe ta drejtoj si një bari i urtë me shenjtëri, me besim tek Zoti dhe me fuqinë e Perëndisë. Idenj Aksios. Jam Amelia Kotoni dhe jam nxënëse e shkollës Frymë Dashurie. Uroj mitropolitit një punë të mbarë. Binga që paroj, i uroj mitropolitit të ri punë të mbarë, shërbim të mbarë dhe jetë gjatë. Duke uruar mitropolitin e Gjirokastrës për shërbesën e lartë të baritimit të grigjës së tij. Për Media Ngjallja, në këtë atmosferë festive në këtë ditë të shenjtë nga Gjirokastra, Vjakon Aleksandri.